Ish-banorja Big Brother VIP Kosova, Julia Nura, i ka konsideruar shpifje deklaratat se reperi Stresi ka kryer marrëdhënie seksuale bashkë në një makinë. Në një video në Insta Story, ajo shprehet se nuk ofendohet nga fjalet e reperit, duke shtuar se janë shpifje. Ish-banorja Big Brother VIP, e cila ka ndarë shtëpinë me Stresin, u shpreh se vetëm në ëndra mund ta shoh. Ku njerëzit e humbin mundësinë të flasin me ty, nisin të flasin pas shpinës tënde sepse ati e kanë vendin. Si mund të mundohesh të ofendosh një femër sepse unë nuk ofendohem? Ja shpifje që vetëm në ëndra mund t'i shohësh në asnjë mënyrë tjetër, shkruan ajo. Komentet e Stresit erdhën pas Juliana Nura e quajti reperin një njeri të pabes pasi u shpall në kërkim nga policia e Kosovës për dhunimin e personazhit të TikTok Mehdi Seni. Në një reagim në rrjetet sociale, ajo shpreh se Stresi nuk është mashkull, si edhe s'ka burrëri. Stresi është besprem, nuk është mashkull, nuk është burrni, ai është mashkull, tha ajo. Më pas, reperi ka shpërndar postimin dhe ka shkruar, më falë që s'te kam quar në hotel, ke të drejtë, jam besprem, se të qova me makinë në malin e Dajtit.